tjetër. Claude Lala, përveç elmimit, ndonjë arrestim, ndonjë gjë, mos ke marrë vesh gjë? Ngjitëm mos bindje civile? Tani, zotë Rakibi, unë nuk mendoj që duhet të ndalemi këtu nëse do të ketë ose jo do arestime. Problemi është që nuk besoj që duhet të ashtrojmë në këtë mënyrë diskutimin. Kjo është një protest që ne kemi parë dhe më herët, sigurisht me përmasa më të vogla, por unë nuk mendoj që jemi në kushtet për të gjykuar opozitën. Mendoj që sot jemi në kushtet për të folur për një pushtet ose për një mazhorancë, e cila, të lutem, jo, kur nuk thash jemi ne në pushtet, thash jemi në kushtet, që duhet të flasim për një mazhorancë e cila ka një pushtet të pakufi. Ka në dorë të gjitha institucionet. Duhet të flasin dhe ata. Patjetër. Për shembull, unë dërgova gazetarin tani, atë janë mbytur brenda. Po pra, ju dëgjova. Foli flamuri 5-6 fjalë. Absolutisht. Tani unë e kisha lënë me 6 veta. Rakipi, nëse ju doni që ne të flasim që sot opozita ishte braktisur e tjera me radhë, kjo mendoj që nuk ndryshon asgjë për qytetarët shqiptar. Pa tjetër që personalisht kam pritur një protest më të madhe. Po, Klodi, në unë dhe ti nuk e bëjmë do të pas protestën as opozitën të këgjenë. Pa tjetër, nuk po bëj opozit, po them qëfar duhet për qytetarë shqiptarë. E vetëmja gjë që ne si gazetarë duhet në shqetsoj është shidlerja e votës. Ne edhim shumë mirë, bashkë kemi punuar vite me radhë dhe edhim shumë mirë se si krimi organizuar blenë vota. Ne dim shumë mirë se si administrata nxirret me numër me listë të shkojë të votojë ditën e zgjedhjeve. Ne dim shumë mirë se si opozita gjatë gjithë kohës ka patur vazhdimisht Klodi në studion tonë, ne ju jemi duke thënë këto gjëra. Javën e kaluar ju e dini shumë mirë që unë debatova shumë ashpër me zotin Noka dhe në një farë mënyre në si gazetare doja t'i bëja të qartë publiku se qëfar strategjie kishte Partia Demokratike në këtë protest, pra që pritë e zhvilloj këtë protest e ditë të sotme, që zotin Noka fliste për mosbindje civile. Dhe nëse ju e mbani mend, kam insistuar dhe kam debatuar me të pikërisht për faktin se si Partia Demokratike do të vinte në pushtet, si do t'i bindin qytetarët për t'i votuar, sepse në fund fare është vota e cila ajo do të përcaktoj se kush do të qeverisë në 4 vitet e ardhme. Por ajo çfarë shikoj unë, shikoj pak më gjërë situatën. Sigurisht, unë nuk prisja edhe bashkë kur biseduam, thash ylli nuk e përse nis emisionin 25 minuta më përpara, sepse nuk presa asgjë ndryshe nga protestat e mëhershme. Dhe nisem nga disa... Gjitha e retorike opozitës... Po, të lutem, pa tjetër... Ja, japse, shiko, të lutem. Dakor, por ne biseduam... Shiko, emisionet që nuk kanë substancë, unë jam një tip gazetarin, do shta bëjdo unë gabimet e mija, jo shpesh bëj gabime dhe unë i pranoj. Edhe në këtë moshë, dhe në pranoj, kam gabimet, gabimet janë pjesë, po i njohë njeri. Nuk po flasë për gabim, Rakipi, nuk po flasë për gabim. Jo, ka një problem. Por ideja është... Unë, kur nuk ka, emisioni nuk kishte substancë, nuk kuptoja shumë gjera, nda e filova thira dhe tëftuarit këtu, shikoja që po ndodhë të atje, për të kuptuar më mirë. Jam dakord. Për të kuptuar më mirë, po duke ja osjell dhe njerëzve, dhe duke u përpjekur të fut gazetarët, tëftuarit të tu analistët, për të ju thënë njerëzve, bashkë me ato që është e flamuri, ecjen e madhe, marshimin e madhë, se nuk bet, tani po më... Jam shumë qarë. Ja, një sekundë, po më jepte, është një konfuzion i madhe, kupton, po më jepte dhe nisi një video, ku... Paloka. Bërtiste atyre të gazetarës. Dilni. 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 Gazetarës. Këta duhet të dalin nga kafja. Këta duhet të dalin nga kafja. Të rezojme dhe nga mënë. Po, qëfar duhet të dollë, Dani? Qëfar duhet të dollë? Duhet që ta mos rinë për kafe, po dalin aty ku duhet të dalin gjithë. Do sa duhet të frëmzoni, o zëti Paloko? Këpëton, Dani, nuk i thua do tjetëri tani dilin nga kafja ti këtë... Jo, frëmzoj që dalin. Tani, Pra, ajo që farë unë përkoja lidhet pikërish me këtë dhe nisem nga disa... Ne kemi kolegë që vinë këtu dhe thonë që gjithë shka kam baruar. E drama ka vënë gjithë shka poshë në këmbë, ka marrë të gjitha pushtetet dhe nuk ka opozitë. Unë nuk mendoj totalisht shumë. Unë mendoj që opozita ka kusurët e veta të jesë zakonshme, Klodi. Por po ndo të ambarë argumentin, duhet të gjithë argumentin që të kuptosh se ku duhet të dalun. Dilë tani. Thash, unë sonte, pavarësisht për pyetjeve që unë kam për protestën, pavarësisht mënyrës se si u zhvillua, është shumë e gabuar nga ana e Partisë Demokratike fakti që nuk ka njoftim publik ose në një farë mënyre një deklarat publike nga drejtuesit e saj ose nga ata që i kanë prirë kësaj
mos bindet civile si që kanë cilësuar, sepse qytetarët ose mbështesit e tyre duhet jenë të qartë se si do të vijojë kjo histori. Pa tjetër që jam shumë kundër kësaj, por nga ana tjetër, duhet kemi parasysh i ullit, dëgjoj, pash sot një statistikë, vetëm në një universitet në Universitetin e Gjirokastrës kishte më shumë pedagog se sa student. Pra mjafton ky fakt për kuptuar që Shqipëria është e boshatisur. Janë më shumë se 1 milion shqiptarë që janë larguar nga Shqipëria në 10 vitet e fundit. Çka do thotë që është shumë e vështirë, mendoj unë, edhe pse kam patur përplasje shpesh me eksponent të opozitës, për të në një farë mënyre për të ndërgjegjësuar ose për të patur me vete qytetarët të cilët jetojnë në këtë vend. Dhe e dini pse? Sepse një pjesë e madhe kanë ose njerëzit e tyre në administratë, ose janë të lidhur, pra bukun e gojës e kanë të lidhur me administratën dhe në një farë mënyre janë në pamundësi për të dalë dhe për të bashkuar kauzës së opozitës. Ne kemi korrupsion në përmasa galopante. Nuk besoj se është e nevojshme t'i rendisë. Por ne kemi milionat hedhura për inceneratorin e Tiranës, nuk ka incinerator. Ne kemi një aferë si 5D-ja, ku zyrtarët e bashkisë bërin kompani nga ana tjetër dhe merrin parat e qytetarëve të Tiranës dhe investonin në investime me miliona euro e dim hotelin luksos në Durrës. Ne kemi kompaninë e Berberit që ishte nga njëra anë kreu e autoritetit rrugor shqiptare, nga ana tjetër përfitonte miliona. Ne kemi situatë problematike me sistemin e drejtësisë. Nuk po them që SPAK nuk ka dhënë rezultate, sepse krahasuar me më herët, në të paktën 2 vitet e fundit SPAK ka lënë disa gjurmë të rëndësishme, por drejtësia në Shqipëri nuk është vetëm SPAK-u. Mos e harroni këtë, janë mirë qytetarë shqiptar që presin në procese që zvarriten në gjykatat e jurisdikcionit të zakonshëm. Pra, ka aq shumë problematika sa unë shikoj që nga njëra anë kemi një opozitë të dobësuar dhe këtë duhet ta pranojmë dhe vetë opozita duhet ta zgjidhë mes vetë situatën për të ngjallur interesin e qytetarëve, për të ngjallur zemërat të qytetarëve ndaj pushtetit, për t'i bindur ata që dalin rrugë, vërshkojnë rrugët e Tiranës apo të Shqipërisë, për të patur një alternativë qeverisë, sepse deri më sot ne nuk kemi nga opozita një mënyrë ose një alternativë se si do ta qeverisë vendin. Por nga ana tjetër, kemi Edi Ramën me një pushtet të pakufizuar. Pra, Edi Rama sot që ne flasim, ka të gjitha votat për ta shpallur edhe monarki këtë vend. Dhe askush nuk ka që e ndalon. Besoj këtu bien dakord të gjithë panelistët. Pra, në këtë kuptim, patjetër që nga njëra anë kam kritika për mënyrën se si opozita po vepron gjatë gjithë kohës, po sidomos sonte, dhe duhet t'i thotë qytetarëve, sepse pas çfarë kanë lënë vetëm disa tabela të shkatruara, disa policë të lënduar, disa protestues të cilët kanë patur problematika sa i përket gazit lotësjellës me frymarrjen, dhe ne dim se çfarë ndodh pas 30 minutash, ata kanë marrë ndihmën mjekësore dhe janë kthyer në normalitetit, dhe kemi tashmë disa grupe ekspertësh që po shikojnë vendet e ngjarjeve për të identifikuar persona të cilët kanë qenë aktiv në hedhjen e Molotovit apo sendeve të forta në drejtim punësve të policisë apo institucioneve të rëndësisë veçantë. Po për mua nuk duhet parë problemi vetëm këtu.